Një 31 vjeqar në Tiran dhe dy personat të tjerë në Durës janë arrestuar nga policia në përmjet kol centerave. Ata mashtroni shtetas të huaj e kryesisht italian që të investoni në kriptomoned e në burs, duke përfetuar shumë të më dha parash. Në krye qytetu vë në pranga Olti Ferhataj, në bashkëpunime e tre personat të tjerë që janë proceduar në gjendje të lirë, në përmjet një kol centeri të paregjistruar në organet atimore, ata u prezentoheshin shtetasve të huaj si agent burse, duke investuar në kriptomoneda dhe Forex. Kalzimi për këtë rast është bërë nga një shtetas italian, ku i fundit u ka të reguar hetuesve, se për 7 muaj ishte mashtruar nga i riu. Filemisht, a i i kishte kërkuar t'i kalonte në logarim bankare shumën 50.000 euro si investim, pas disa ditësh i kishte këthyër 56.000 euro, me argumentin se ishte fitues, por mëtej, pas mashtrimeve të kryera, ku shtetas i italian kishte bërë 5 transferta, për hataj kishte përfituar 108.000 euro. Disa transferta, klienti italiani kishte kryer në logari bakare, në Poloni dhe Estoni, logari këto, që i ishin dhën nga i nga Tirana. Ndërsa në durës gjatë një tjetër operacioni, u arestuan dy punonjës të një call centeri, Frank Lumi, 26 vjeqë, dhe Desar Bano, 22 vjeqë, në bashkëpunime njëri tjetërin dhe me personat të tjerë, ata kryenin mashtrimet për mes transakcioneve financiare. Ata telefononin persona të pasur në vendet e bëhes dhe u prezentoheshen si përfaqësues të kompanive të mëdha, duke u kërkuar që të investoni në burs. Në të dy operacionet, policia dyshon se ka personat të tjertë të përfshirë, për të cilët pëpunohet për identifikimin e tyre. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.